Policia financiare italiane në bashkëpunim me rojën mbretëtare të Termolit në provincën e Campazos në rajonin e Molisës, kanë ekzekutuar gjatë mbrëmjes së dieshme operacionin detar antidrog, i cili ka çuar në sekuestrimin e një gomone me rreth 1 tonë gjysmë drog të tipit marijuana dhe arrestimin e dy skafistëve shqiptar në moshë mjaftëre. Roja mbretëtare italiane në drejtimin e komandantit të repartit të Termolit, kolonel Roberto Di Vito, kanë identifikuar gomonën në ujërat mbretëtare, ndërsa po lëndronte me shpejtësi të madhe. Më njëherë dy skafe të rojës mbretëtare italiane janë vënë në ndjekje të gomonës duke bërë të mundur ndalimin e saj dhe arrestimin e dy skafistëve shqiptar. Në bordin e gomonës janë gjetur rreth 1 tonë gjysmë marijuana. Sipas policisë italiane, dy skafistët arrestuar janë të nënshtetësisë shqiptare dhe mjaftërinë në moshë.